faktorizimin, influencën më të fortë në politik në këto 32 vite ishte Berisha dhe ka menduar që në një moshë caktuar Berisha do marri një pozicion mbi palët. Do marri një pozicion në mbrojtje të interesave kombëtare. Do marri një pozicion i cili ishte admirueshëm në panteonin e historisë, ëh. Kanë vendos demokratëve bo kryetar, o kreshti. E kanë idhull dhe under që si të qenë. Kanë vendos të dhe një vesh me qenë kërë ministri i dhamët. E partiz demokratike apo legjende Shqipërisë. Që të bësh legjende Shqipërisë, nuk bësh me rrugën radikale. Bësh legjende për dës, po jo e Shqipërisë. Me rrugën radikale, duke dalë para një javë dhe duke thënë që i dërguar i mbretit në Anglisë është i korruptuar me marrëdhënie seksuale, merr para. I dërguar i Bajt, e dërguar a Bajtenit këtu është e korruptuar etj. I hap luft gjithë partnerëve kryesor, luft me qeverinë e Amerikës, luft me qeverinë angleze, konfrontim me ditën që vjen Bashkimi Evropian, nuk vjet në pushtet. Rruga radikale nuk të bën legjend të kombit, mund të të bëj legjend të një organizate politike, që është idhull për atë 30%, por kjo nuk është rruga për të ardhur drejt pushtetit dhe nuk është rruga për të hyrë në një histori të lavdishme. Sepse mund të jesh në të shkuarën pjesë e historisë, por mund ta dëmtosh dhe ta njollosësh gradualisht atë. Dhe unë ftoj që pas këtij incidenti, Berisha me pjekurinë e tij të ngrihet, mos zgjidhi rrugën radikale, mos dëgjoj militantët që i thonë hajde se i japim në drejtim kësaj me hu. Me hu nuk vjen pushtet. Kam qenë dhe unë pjesë e protestave, kur u vrazë Majdari, miku im më i ngushtë. Vllai im është. Kam qenë protesta, e morëm në kryeministrin, i morëm institucionet, por e di çfarë na të rrohoqi, një telefon nga Washingtoni. Tani, do të jemi realist, hajde të jemi realist. O, kështi, duhet se s'pati qeni vëmëndshëm fare. Më duhet se s'ke